Bashk bisedimin e temën bashkëpunimi ekonomik i Cipërmarrjes Shqiptare, sfidat e integrimit ekonomik, i kam ledhur në Prizren bizneset e Kosovës dhe të Shqipërisë, si dhe përfarsuesit e të dy anave të kufirit të organizmave ekonomike shtetërore. Safet Gërxhaliu nga UDA Ekonomike e Kosovës tha se ka ardhur koha kur ekonomia duhet të na bashkojë duke bashkëpunuar dhe avancuar dialogun ekonomik. Nuk jetohet nga patriotizmi folklorik, nuk jetohet nga e kaluara, është koha kur duhet bashkarisht jemi të orientuar në zhvillimin ekonomik, sepse edhe Shqipëria, edhe Kosova i kanë dy armiqtë të përbashkët, është niveli juaj i zhvillimit ekonomik dhe shkalla e papunësisë, dhe besoj që në këtë drejtim hapja e perspektivës për bashkëpunim dhe avancim është garancë e suksesit për të arritur këto objektiva. Kryetari dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës, Nikolin Jaka, njoftoi të pranishmit se punohet rreth 6 muaj me UDA-n ekonomike të Kosovës për të krijuar një të ardhmë tjetër për ekonomitë të dy vendeve dhe shpreu besimin se Shqipëria dhe Kosova bashkohen vetëm nëpërmjet heqjes së kufirit ekonomik. Ai ndër problemet më të theksuara veçoi çasjen e perceptimit të konsumatorëve lidhur me besueshmërinë e tyre ndaj produkteve shqiptare dhe atyre kosovare. Realisht kemi shumë probleme. Në ratë parë kemi probleme në qasin e perceptimit që ka konsumatori shqiptar dhe konsumatori kosovar, lidhur me besimin që kanë të produktet që prodhojnë supermarketet dhe shërbimet që ofrojnë supermarketet shqiptar dhe kosovar. Ministri i Financave Abdullah Hoti para të pranishme tha se ka takime të rregullta me homologët nga Shqipëria pikërisht për çështjet që preokupojnë njerëzit e ekonomisë dhe në bazë të potencialit që posedojmë mund të kemi zhvillim të dëshiruar ekonomik, theksoi ai. Dhe këto nuk janë vetëm, fraza. Po unë tentoj me i pa dhe zhvillimet ekonomike në region dhe me gjërë, se si po e që në vendet ndryshme. Shqipëria dhe është Kosova që i pri lisës së vendeve për nga zhvillimi ekonomik jo vetëm në region, por në krejtë Evropë. Kosova e para, Shqipëria e dyta, Shqipëria e para, Kosova e dyta me 34% në rritje ekonomike. Në potencial e shumë të mëdha për të rritje. Por e mbajnë që disa vite, 3-4 vite të fundit e mbajnë në kryet e lisës për nga zhvillimi. Më duhet besoj që nuk kemi duke i shfrytzu krejt potencialet që kemi. Në këtë takim u fol rreth promovimit të nacionalizmit ekonomik, krijimit të magazinave të përbashkëta të biznesit të Shqipërisë dhe Kosovës, unifikimit për të prezantuar më dënjesisht produktet shqiptare përballë konkurrencës së produkteve të huaja.